se sa të mirë janë, por kam diçka, le të themi, një merak, se nuk e dia do të jetë më aq grupi bashkuar pas kampionatet europian, pasi disa futbollistë kanë patur pak kënaqësi nga minutat e pakta, mos aktivizimi dhe me aq informacion sa kam, nuk është më ai grup aq i bashkuar. Mbetet për t'u parë pasi Silvinho e ka treguar që është një mjeshtër për ta bërë ekipin grup 1. Dhe në qoftë se kjo do të vijojë të jetë ashtu si para kampionatit europian, unë besoj se me shumë mundësi për të mos edhe një përqindje të lartë do të jemi në kampionatin botëror për herë të parë, edhe pse larg me shumë siguri që do të na shijojë shumë. Ndërkohë, dua të kaloj te super sfida e darkës sot. Spanjë-Francë. Si janë ekipet, çfarë thonë ata që janë ekspertët e basteve, si i rendisin? Pra kush është favoritja? Spanja është disi më favorite, por jo shumë, por ka sot dy mungesa shumë të rëndësishme dhe gjithë e kanë vënë theksin aty. Do të mungojnë për shkak kartonash që ndërmbrojtësi Lenormand dhe Dani Carvajal. Dani Carvajal, një mbrojtës shumë i fort i cili edhe me Real Madridin ka qenë vendimtar dhe ashtu ka rezultuar edhe me Spanjën, duke qenë se zëvendësuesi i tij do të jetë një 38 vjeçar si Jesus Navas, por edhe Nacho që nuk është në formën më të mirë në qendër mbrojtje, pritet këtë pikën e saj dobët sonte kraun e djathtë të mbrojtjes ku është pikërisht Kylian Mbappé ai që vepron aty bashkë me Theo Hernandez i cili e mbështet atë krah dhe mendoj se edhe unë i bashkojmë atyre mendimeve që do tjetë diçka më e vështirë për Spanjën në raport edhe me sfidat e kaluara. Por duke qënë që gjithsesi La Roja vjen si favorite dhe kemi patur sot një deklarat të mesfushorit Rodri, cili tha ne kemi ardhur këtu në Gjermani vetëm për të fituar dhe për të marrë kompeticionin, kështu që nuk logarisim asnjë rezultat tjetër. Dy skuadrat janë përballur edhe në të kaluarën dhe kanë një histori mjaft të ashpër me njëra tjetrën, le të themi, duke filluar që nga viti 1984, ku Franca për herë të parë u shpall kampion e Europës dhe në finale arriti që të mundte pikërisht Spanjën me rezultatin 2-0. Për të ardhur në vitin 2000, ku në çrek finale fitoi po Franca me rezultatin 2-1, ndërsa në vitin 2012 ka qenë Spanja ajo që e mundi Francën në çrek finale dhe më pas i shkoi deri në fund atij kompeticioni, duke fituar Spanjën në finale me Italinë me rezultatin e thellë 4-0 dhe për gjithë tifozët italianë ajo finale mbetet e paharruar pasi ishte një Spanjë e papërballueshme dhe pa mundësi konkurimi. Favoritë sot apo barazim? Spanja disi më favorite për sa i përket koeficienteve, por gjithsesi ka edhe shumë që e shohin si të barabartë pavarësisht se Franca është nga ato ekipe që bashkë me Anglinë nuk kanë ndezur këtë kampionat europian, edhe pse e shohin veten mes katër ekipeve më të mira në kontinentin e vjetër. Franca ka realizuar vetëm 3 gola, një prej tyre ka qenë me penalti dhe dy kanë qenë autogola. Dhe duke parë gjithë potencialin ose arsenalin e sulmuesve që kanë përbërje, është me të vërtetë diçka e pabesueshme që një ekip me kaq shumë yje në sulme edhe në gjithë përbërjen e saj të shënoi vetëm 3 gola dhe dy prej tyre të jenë autogola. Pra vetëm një gol me penalti ka realizuar Franca në këtë kampionat europian. Dua dhe mendimin e Elianit. Elian, je me të kusht e Spanjës apo je me blun e Francës? Duke të njohur pak mendoj që je me të kusht e Spanjës, por më thuaj ti.